Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju dëgjoj me vëmendje opinioni juaj. Urime për emisionin. Faleminderit për telefonatën, më thuaj. Kush ti je ti zotin, le të kandidoj edhe të fitoj. Nga partitë ose nga individ. Dhe që ndalim i qitë dje që ajo protesta, që ajo protesta para bashkis. Po? Unë jam plësisht dakord për protesta. Protesta duhet bohen me kulturë demokratike, jo protesta me molotov. Mor e kom thonë edhe herë tjetër, a ka ligje ky shteti shqiptar apo nuk ka? Apo ligjet ky shteti shqiptar i ka vetëm për fukaret edhe për popullin e thjeshtë? Kur në krye të protestës në shkullje dhe në goditje dhe në djegje, jënë deputetet që pretendojnë për ta në krye të shtetit. Qërë bëhet mërë, qërë është kështu, qërë qënë të ligje mërë. Si mërë nuk e, po të një gjënë, një fmi e imja, apo një diçka, u shpoj përgjigjen para ligje shtetit, dërsa ata djegjen, edhe nuk përgjigjen, është përgjigjen edhe të paguin mërbure dhe të shkojnë atje, ka ligje shtetit, shkojnë domi që është kryi kush ishte autori që e kreu, le të paguin leket. Apo nuk kanë se me qati paguin se marrin nga 5 milion leka dhe deputetur. Të kuptoj. Mirë, zotri, po kjo e votës detyrushme, apo... Kjo propozimi për votimin me detyrim, apo... Jemi në pluralizëm. Okej. Ma thuaj atë që kishën... Jemi në pluralizëm. Po, dakor. Ma thuaj atë që kishën... Merak ju, po. Maragu është... E përshëri e kom thonë edhe herë tjeve. Morë po, a ka spital Shqipëri anë botë me shëru i lirëmetën? Një pytje thjeshtë. Edhe njërë të lutëm? Me i thonë i shërim, ishë presidentit. A ka spital? Jo, të lutëm. Që e shëron këtë person? Jo, nuk e ditën i të mos kalojmë në... Se, është dhe për të pia? Të mos kalojmë bretemi në këto diskutime, se nuk dihëm si... Të lutëm, nuk ka të fare mërë burë dhe, pa, a i për teta dy, pa në tremi smitë, mërë kemi disa kalëmët vejgjën, në i tremi shumë. Për teta disa hapem televizorën, a i për në ty të avalinët, për ty gota që japin ujë. Dekord, mirë. Faleminderit për telefonatën.